Niko, e nis me ty. Se? E nis gjithmonë me mua. Si dhe duka që veshje, sonte. Atere, mua si fillim, më duke si fallxhor. Ka shumë letra që hodhe, do më lexosh fatin, pastaj nuk e di filxhanin, diçka. Nëse dhe në dhe po, Alice i Wonderland nuk më kujton. Më kujton... Qeshi Miranda, aman ore. Aman, se kuptova, vjen ju bën shënja flertime gjëra, por nuk merret shumë emisioni, zemra. Mua më kujton më shumë një personazh anime, manga, pra Yu-Gi-Oh, Pokemon, Dragon Ball, Alice in Wonderland, jo. Pjesa e fytyrës mbrapa më duket, xhaketa më pëlqen pafund, madje do të ta marr në një herë, sepse ka detaje të papara, do heq pjesën mbrapa, pjesa poshtë, pantallonat, pra më duken handmade, right? Po e bërë si nga fëmijë. Do me thonë, sikur ka më thonë, nuk e di, një fëmijë dhe ka pikturuar.